Ndalemi pak këtu, kjo pjesa e emërimit të koordinatorve, me njerë pas shpalljes së listave, apo në momentin kur pritej shpallja e listave për një pjesë të tyre, mund të konsiderohet një lloj justifikimi për mos përfshirjen e tyre në lista dhe janë emra të njohur dhe kontribues në Partinë Demokratike? Kryetari i Partisë Demokratike ka deklaruar se ministrat e tij nuk do të jenë deputet, nuk do mund të mbajnë mandatin e deputetit kuvendit popullor. Çka do të thotë? Se kabineti i tij do të përbëhet nga deputet që dorëzojnë mandatin, por dhe nga personalitetet shquara të cilat nuk kanë mandatin, por kanë luajtur një rol esencial në programin dhe fitoren e Partisë Demokratike. Doktor, Partia Demokratike për këto zgjedhje aplikoi votën e antarësisë për listat e kandidatëve, ngritjen e një komisioni vlerësimi që u mor me vlerësimin dhe kriteret të gjitha për kandidatët, për listat, dhe kjo u konsiderua si një hap përpara në demokratizimin e brendshëm të Partisë Demokratike. Gjë që ne kemi kërkuar në fakt, opinioni e kërkon prej vitesh për gjitha forcat politike. Se ne e dim shumë mirë që në rast se nuk ka demokraci të brendshme të një force politike, nuk mund të shpresojmë për një demokraci reale të vendit apo të qeverisjes. Sa janë reflektuar përzgjedhja e votës antarëve apo edhe përzgjedhja e komisionit të vlerësimit në listat aktuale të Partisë Demokratike dhe çfarë domethënie ka spostimi i emrave të përzgjedhur në një pjesë të madhe të tyre jashtë zonës së sigurt apo dhe ata që lihen jashtë listave? Tani unë mendoj se dhe në një asp jam plotësisht dakord me ju. Procesi që ndoqi Partia Demokratike i dha transparencë më të madhe se çdo herë tjetër procesi të formulimit listave të kandidatëve për deputet. Së dyti, pyetja juaj, në çpërqinje këto lista të cilat kaluan procedurën paraprake të seleksionit dhe të votimit janë pasqyruar në listën përfundimtare, unë mund të them se ato, në qoftë se zbresin kandidaturat e partive aleate dhe marrim listën si të tillë, janë pasqyruar mbi 92 ose 94% e tyre. Por në çfarë pozicionimi, doktor? Urdhroni, në çfarë pozicionimi në listë? Sepse ti jesh në fund të listës dhe ti jesh në zonën e sigurt, nuk është e njëjta gjë apo jo? Juli, problemi është se komisioni që bëri verifikimin për zgjedhjen bashkë me antarësinë i ka dorëzuar kryesisë një listë prej 320 kandidaturash. Dhe kryesia natyrisht nuk mund të poziciononte në vendet më të lakmueshme çdo njeri që e meritonte atë vend, sepse pati dhe ndërhyrje të tjera, si që dini, si po flasim. Po? Por në tërsi, është respektua absolutisht fryma e ndjekur. Dhe u do jap një shembull. Që është? Një shembull. Në të gjitha periudha, listat në mënyrë të ligjshme krijonin debate, paknaqësira, gjerë dhe protesta para së listës, si kujtohet mua. Po. Këto lista, ju them unë, ju janë pritur më mirë se të gjithë listat tjera që keni formuluar deri sot. Dhe kjo merit e procesit që u ndoq. Them unë, mendoj unë, por. Pra, sidoqoftë, pavarësisht nga vendi në listë, se cili në qeverisën e ardhshme do bëhet gjithçka për të patur vendin më të merituar. Doktor,
2017 të lënët jashtë liste, shpërthimin e akuzave dhe kritikave e patëm pas zgjedhjeve, se për ata që janë politikanë të vjetër dhe të lidhur fort me një parti, synojnë gjithmonë të mos e dëmtojnë forcën politike gjatë një fushate elektorale. Dhe pikpyetja është, çfarë ndos në datën 26 prill me të lënët jashtë listave? 26 prill, ata që janë listë dhe ata që janë në listë do festojnë fitoren bashkërisht me një entuziazm të jashtëzakonshëm. Ja, ju garantoj, tiktaku i orës po numëron. Sprapti, Edi Rama i ka orë dhe ditë të numëruara. Kjo do ndonë. Doktor, në asnjë moment, si Zoti Basha, si ju, ashtu edhe krerët e partive aleate, apo çdo zyrtar tjetër i opozitës, nuk pranon ta diskutoj dhe asta hedhi në tryez diskutimi mundësinë e humbjes në 25 prill. Por ju e dini shumë mirë që në politik kur mos tuaj kur dhe gjithçka mund të ndodh. A ka një përllogaritje Partia Demokratike se çfarë mund të ndodh pas 25 prillit me të lënët jashtë listave që e përmendëm, me ata që u shpremtuar se do jenë në ekzekutiv, ministra, zëvendësministra apo në postet caktuara e të tjerë. A mund të ketë një hemoragji, le të themi, në radhët e Partisë Demokratike pas 25 prillit në rast se Edi Rama merr mandatin e tretë? A mund të imagjinosh që natën ta që është ditë e ditën ta që është natë? Këtë nuk e dim. Nuk ndodhe. Nuk ndodhe. Që 25 prill Edi Rama shqiptarët mos i kanë dhënë duart një herë për gjithmonë. Nuk ndodh, nuk mund të ndodh. Ajo ndjehet në çdo skaj të këtij vendi, në çdo takim me qytetar në të katër anët e Shqipërisë. E ndjen Edi Rama që i ka ra në fytyrë një vrug. Vrug që do një herë të kryon për shtytjen se me zi po mërë fry. Pra, mund të them që sot Edi Rama është i vetëdijshëm 100% se pas dështimeve 8-vjeçare të mirëfillta për të mbajtur premtimet e tij, asnjë premtim, sot për të gjithë patriotët shqiptarë, Edi Rama është një armik i egër, i kombit, njeriu që deshcoptonte Kosovën, njeriu që urren për vdekje veriu në Shqipërisë, i cili ka spastrue administratën dhe institucionet nga kamza gjerë vërmosh, si kur në njëherë në historinë e vendit juli, si kur që nga koha e lidhjes prizrenit, nuk ka ekzistuar një qeveri e tillë që përjashton çdo individ në postën drejtuese nga veriu përveç një zëres ministri që e vuri pas skandal kjo. Nuk ka ekzistuar kur një kryeministër as gjatë viteve të pushtimit që të ketë quë vetëm 3% investit të grantit në qarqit e veriu. Pra më pak se sa një bashki, më pak se sa një bashki diku tjetër, më pak se investimin rrasat e gurit në sheshin Skënderbeg. Edi Rama e din që këtë s'ja pranojnë as adetarët e jugut, as qytetarët e veriu. E me gjithë atë një forcë politike, doktor, duhet i të përgatitur për gjithë skenarët. Nuk bëhet mbi bazën e përçarjes. Shqiptarët patriot nuk mund të votojnë Edi Rama nëse shifi detin para se të humbasë. Pra Edi Rama është i denuar, është me denim kapital politik. Ndaj dhe si i mbyturi, po kapët në tentakulat e krimit që aju ka në të lidhjeve të ti. Pa mund shpëtoj njeriu me krimin juri, më thuj mua. Do ndalim dhe të kjo doktor, po duat metem edhe pak tek Partia Demokratike, sepse një forcë politike, ju e dini shumë mirë që duhet jetë përgatitur për të gjithë skenarët. Dhe Zoti Basha është pyetur se çfarë do të bëj në 26 prill në rast se verdikti i popullit, pra i qytetarëve, do të jetë kundër tij në datën 25. Çfarë ndodh me Partinë Demokratike në rast se humbet për herë të edhe këtë herë zgjedhjet? Pra kalon prapë në opozitë. Duhet largohet Lulzim Basha, duhet të ndjek
Precedentin që vetë keni krijuar kulturën e dorëheqjes? Imagjinata ime, standardi im është standard edhe pasi diskutim, unë e quaj standardin me drejt, por nga ana tjetër imagjinata ime nuk e rrok të mundshme atë që ju thoni, ju keni drejt ta mendoni se të gjitha variantet, po imagjinata ime nuk shkon aty. Kur shef tisin e fitores që nga mëngjesi gjerë në darkë, në çdo qoshe, në çdo qelizë, tek çdo individ shqiptar. Aron fitore, keni quajtur një status tuaj në doktor, por më thoni, si vlerësoni ju sondazhet që realisht nxjerrin fitues Partinë Socialiste? Dhe jo vetëm njëri, prej i besoni? Absolutisht të gatuara në zyrën e Edhi Fuksi. Të gjitha? 100%. 100%. Të gatuara së bashku me Arben Malavitën, sepse gjithçka gatuhet nga 2-3 persona në zyrën e Fuks, natyrisht në drejtimin e Ramës. Sepse nuk ka asnjë sondazh serioz që nuk e nxjerr atë nga 5 gjerë në 12 pikë mbas opozitës bashkuar.